Ky është momenti kur pronarja e një biznesi në Vlorë shoqërohet nga policia pasi refuzoi të mbyllte muzikën pas orës 22. Moment ky që shkaktoi tension dhe konfrontim mes pronarëve dhe uniformave blu në zonën e Lungomares. Pavarësisht numrit të lartë të pushuesve vendas dhe të huaj, tensioni nuk u evitua duke dhëruar një shfaqje të shumtuar për të gjithë të pranishmit. Gjithçka nisi pas një proteste simbolike të zhvilluar nga shoqatat e biznesit. Në shenjë revolte, por edhe në mungesë të një përgjigje nga kryeministri Rama lidhur me kërkesat e bëra për heqjen e orës policore, të gjitha baret dhe restorantet pak para mbylljes së orarit të muzikës vendosën himnin kombëtar. Por ndërsa në sfond dëgjoi himni, uniformat blu ndërhyjnë dhe shoqëruan disa persona, mes të cilëve administrator dhe punonjës, të cilët refuzuan të ulnin zërin e muzikës. Veprim ky që solli përshkallëzim të situatës. Të gjithë pronarët u mblodhën para komisariatit të policisë Vlorë ku kërkuan lirimin e kolegëve të tyre. Lirojnë ata dy punonjës, jemi ne përgjegjësi administrator dhe jo punonjësit tanë. Nëse dikush ka gabuar nga ne, atëre ne do të mbajmë përgjegjësi. Po jo dy punonjës të cilët janë me një rrogë minimale dhe kanë punuar gjithë ditën. Ndërkohë, ditën e sotme rreth 90 biznese vendosin që për 24 orë të mos shërbejnë në zonën e Lungomares. Ne jemi të gjithë në një frym për këtë çështje që ne e konsiderojmë të drejtë. Ne jemi këtu për të bërë turizëm, nuk jemi këtu për të bërë atë dhunë siç provokohet nga disa individë të policisë së shtetit, se të themi atë që është ka dhe shumë profesionistë, oficerë shumë të nderuar që të cilët falë atyre dhe ekuilibrojnë situatat, por është e nevojshme eri përsëris pra këtë që në polici të ketë pastrime nga individ të pakulturuar dhe ndoshta edhe të parcimuar në nivelin e tyre. Kjo është e disata proteste e bizneseve që kërkojnë shtyrje të orarit të lejimit të muzikës, pasi si pas tyre po dëmtohen ekonomikisht dhe kontrollet po zbatohen në mënyrë selektive nga policia.